Perdón. Se fosse futebol, é. Peticioni nuk pi pëlqen se shumë i madh. Po çysh do ngrihet këtu këtu ja. Me dy korridore, ha? Me çu, me çu. Shoni këtu me trishtim të madhë. Me trishtim apo me gëzim shoku? Me trishtim të madhë. Se është i lodhur, jo për në një. Është duke e lënë vendin këtu. Tani po mendon se si do ngrihet kyja. Po çoj do ngrihet, çoj do ngrihet. E gjete vendin? Ok. Fo. Përshëndesim tani në këta?